back in boy. Yay. Historia klasike e çunave të asaj kohe dhe çunave të 90-s që u larguan nga ky shteti jon i bukur në kërkim të një jete më të mirë, padyshim që përsëritet përsëri me shqiptarët tanë të cilët i gjejmë në Gjermaninë. Yes. Ikur prej ambasadave gjermane në atë kohë në 90-të, le të themi, arritur në Gjermani duke vendosur të studiojë për kuzhinier, duke punuar si kuzhinier e duke arritur, le të themi, deri në duke punuar si shef kuzhinier deri në 2000-shin, pas në Berlin në pozicionin e shefit deri në 2005-ën. E sot sun me biznesin e vet, të quajtur Fatmir Alushi Catering. Wow. Pra, kena shqiptarët tanë të cilët kanë bizneset e tyre me emra shqiptar. Dhe kanë brandin e vet. Brandin e vet dhe kjo na bën absolutisht shumë krenar. Por dhe drejtuesi i restorantit në kopshtin botanik të Berlinit, i cili vion dhe kjo pozicion i cili vion deri në 2020-ën, sepse sigurisht pandemia. Patjetër. Ne flasim për vendet cilat janë me famë botërore. Kopshti zoologjik i Berlinit për shembull, është një nga më të vizituar në Evropës dhe nga më të famshmit të gjithë botës. Kështu që besoj edhe kopshti botanik duhet të ketë absolutisht. Ne kemi lidhje direkte zotin Fatmir Alushi për të na folur për gjithçka. Zoti Fatmir, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Ju përshëndes. Dhe faleminderit për ftesën. Është hera e parë për mua që marr pjesë në një kontakt me Shqipërinë direkt, kështu si me ju sa. Kënaqësia është gjitha jonia. Sepse është mbi të gjitha e rëndësishme që të promovojmë edhe shqiptarin e përditshëm, zoti Fatmir, atë shqiptari i cili punon fort gjatë dekadave për t'ia dalë mban për të krijuar një emër të mirë për vete dhe nga ana tjetër për komunitetin. Dhe ka disa profesione që nuk dalin gjatë gjithë kohës në TV. Absolutisht. Që kështu janë shumë të rëndësishme. Si ju gjejmë sot? Ç'bëhet? A jeni mirë? Si ju gjejmë? Unë punët e mia kam çdo gjë në rregull, jam tash aktualisht ndodhem në Rodos. Përfshime. Po ti që ke shkëlqyeshëm. Po. Besoj se po. Zoti Fatmir, ju pyesim dhe kemi filluar sot të flasim për Berlinin, për Gjermaninë. Juve jeni larguar në vitin 90 dhe u bën tashmë 31 vjet që jeni shkëputur nga Shqipëria dhe jetoni në Gjermani. Mbani mend si ishte atëherë koha dhe momenti i parë i mbërritjes në Gjermani. Sa e lehtë apo e vështirë ishte që të përshtateshe në një vend i cili, le të themi, në atë kohë nuk ishte edhe vet fort i qetë në vitet 90 kur sapo kishte rënë muri edhe politikisht ata ishin goxha të trazuar. Mbani mend se a ishte e lehtë apo e vështirë për të integruar në atë komunitet në ato vite? Nuk qenet, dhe më kujtohet si tashti vajtja arritja në Gjermani ka qenë si, do të si një traumë, si një ëndër, më falë, se nga tronë fjallëve, si një ëndër. Dhe procesi për shtatës dhe integrimit ishte diçka që zgjati, sidomos për neve që vinim direkt nga një diktaturë tepër e rëndë siç ishte deri në atë kohë Shqipëria në vitin 90. Dhe për shtatja mendoj unë ishte një predispozicion i secilit për të marrë seriozisht vendi ku ndodhe dhe vend veten e tij se ku ndodhe. Dhe të them të drejtën, unë e pata një kohë prej një jave për të përmendur, për të konceptuar që unë ndodhem tashti në Gjermani. Unë personalisht, unë kam pas një shumë konflikte një edhe në time në Shqipëri, në familje në tjera, kur them që diktatura nga goditi në një formë tjetër, ndosha jo si shumë tjerë në anaja. Ai që rëndë si shumë tjerë, po në një ishë, do në thënë që po unë themë se ishte tragjike, tragjike, dhe kjo soli dhe dopsimin ose themi shpërbërjen e familjes në përgjithësi, që ishte edhe tipar i diktaturës në përgjithësi të ati loj. Dhe edhe një ditë prej ditësh, unë ndodhëm në Gjermani, në një kamp të mbledhur të gjithë shqiptarët aty, edhe një pjesë e madhe shqiptarësh që më mbrava na shpërndan dhe siç ju thash, domethënë unë mora seriozisht të qenit aty dhe me respekt për personin që kisha përballë. Ishte do të thënë ai gjermani thjesht apo i përbërë në zyrat ku shkonim me ato që na çonin. Zoti Fatmir, si arrin një shqiptar i cili ndodhet pikërisht në këtë moment të jetës tënde, si arrin të integrohet në jetën e Gjermanisë dhe të Berlinit?
çdo njeri niset nga nga përvoja personale, megjithatë nuk mungon askujt eksperjenca për me intuit të shohë dhe të bëj atë që që është më e mira. Domethënë unë them atë timen, edhe sot e kësaj dite, sot e kësaj dite që unë jam përputhuesi në fund karrierës punës, unë mendoj që një nga kontaktet më të mira është puna. Puna në çfarë kuptimi puna, domethënë në qoftë se kjo ishte edhe një pikë e rëndësishme që unë kuptova që javën e parë të drejtën, atë që kristianët i lusin Zotit është bukën e përditshme i jep na Zot. Kjo është një, po ta shohësh në në këmbëvështrimin shqiptar, është gjë shumë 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 serioze, sepse ne ndoshta nga vetë dinamika sociale që kemi pasur, ne nuk kemi vlerësuar kur të paktën brezion atë kohë se çfarë fitonte. Si kur ti ishe i paguar keq, ti fiton 5 lek, po janë ato 5 lek që ti mundove gjithë muaj, to nuk duhet i njërosh. Absolutisht. Bota që ne shkuam, që unë jam dhe sot, ishte pikrisht e bot që në luftën e dytë botore u shkatrua dhe ata ngritën me djerës dhe me punë. Edhe unë punën e vlerësoj pozitive në këtë aspekt, të anës ekonomike dhe mbi të gjitha puna është më e rëndësishme në aspektin social, sepse të ngre kontaktet me jetën e përditshme. Absolutisht. Të ndonjërit pasiv do të thotë që ti del jashtë kornizës sociale. Dhe kjo pastaj është mjerim social për personin, mendim. Kjo është absolutisht e lezueshme në fakt edhe në përshkrimin tuaj, duke parë që e keni filluar karrierën si shef dhe pastaj keni marrë përsipër që të keni biznesin tuaj dhe të jeni në pozicione drejtuese. A është Gjermania që ju a jep këtë mundësin apo janë këto shqiptarët me këtë ambicien e fortë që kudo që ti çosh do ja dalin? Kjo qëndron për mendimin tim në instinktin e njeriut. Në instinktin e njeriut, çfarë njeriu kërkon të bëjë me vetveten dhe me qytetin që ka përpara, me vendin që ka përpara. Në Gjermani ka një shprehje shumë e bukur që thotë bëj nga qyteti ajo çfarë është më e mira. Do të thënë, duhet të themi një e rëndësishme është kjo që ato strukturat sociale për individin ajo shoqëria aty ka krijuar. Por prap mbetet individi ai çka duhet bëj për veten e tij dhe që të paraqesë veten e tij në shoqëri. Dhe unë mendoj që kjo është më e rëndësishmja, sepse në këto vende si Gjermania janë ndihmat sociale dhe ndihmat shtetërore që për mendimin tim deri në farmaci janë pengesë për personin. Sepse nëse do t'i nështrohesh ndihmë sociale ose më mirë unë kam thënë që në atë kohë diçka që ta jep dikush, nuk mësove gjë nga kjo, sepse nuk e fitove, ta dha dikush. Ti duhet luftosh për ta bërë vetë atë gjë që duhet bërë. Dhe komuniteti shqiptarëve me të shohim dhe nga shëmbulli juaj, zoti Fatmir, por edhe nga shumë të tjerë me të cilët kemi rënë në kontakt, është një komunitet i cili nuk para e pranon këtë që ju do thoni. Janë njerëz të cilët punojnë, i marrin vetë fatet e tyre në dorë edhe punojnë fort, ndonjëherë edhe me sakrifica goxha të mëdha. A ka shqiptarë të tjerë në Berlin? A keni një komunitet ju që bashkoheni me njëri tjetrin? Si gjejmë shqiptarët në Berlin sot? Statistikat në Berlin thonë, nuk i kam të sakta, po thuhet që ka rreth 50.000 shqiptarë. Wow. Edhe nga ana zyrtare unë nuk e di se sa janë tamam, por unë them që me shqiptarët kemi bërë mirë kudo. Edhe kjo është absolutisht tu dhe nuk kemi mundësinë ta shohim ndryshe. E them këtë dhe me forcë, sepse në qofë se do t'i referohemi personit shqiptar, e gjenë kudo në instancat ekonomisë dhe të politikës në Europë, dhe sidomos dhe në Gjermani. E dyta, kur shikon që njerëz vinë me, jo si puna ime, jo padëm një ndim direkte nga Europa në atë kohë, mënyra se si ne shkuam, por të shokë është të tjere se si vinë me hiq, me dzez, në gjitha mënyrat, edhe arrin të bëjnë shumë. Unë them, edhe me konfliktin që kemi ne si shqiptarë vetë vete, ku kemi një shtetë që nuk bën asgjë për ne, në kuptimin e kësaj, unë nuk jam kritik të themi ordineri diçka e që të them që shteti është keq.
unë nuk them shteti, sepse shteti është i përbër me qeverinë dhe me shqiptarë thjesht. Mm-hmm. Po them që politikë bërësit shqiptarë mund të them hynë në, nga nën më negativët në historinë e Shqipërisë. Pra ju komuniteti emigrantëve, që të pak të më ta që ju keni kontakt, jeni të pak naqur nga politika shqiptare. Me së përshme buktoj. Unë them drejtëm, unë bëj pjesë në një organizatë për diaspora për Shqipërinë e Lirë. Mm-hmm. Unë jam, aty jam pak pasiv, sepse elementet që janë aty janë me shkollë në përkace për të gjitha ato çfarë ata bëjnë, do të thënë, përgatisin ato për të drejtat politike, mm-hmm, sociale të shqiptarëve. Mm-hmm. Janë një grup i mrekullueshëm, janë të rrisi juve aty. Mm-hmm. Edhe identifikohen, ashtu si që identifikohen me të qënit shqiptari, identifikohen edhe me pjestari diasporës për Shqipërinë e Lirë. Mm-hmm. Unë mund të më këtëjë që shqiptarët në Berlin, pjesa më e madhe, po hetin me bëshirësit që ka paraqitur politika shqiptare, mm-hmm, në arenën ndërkombëtare. Mm-hmm. Okay. Kur e thot këtë një shqiptar i përditshëm, absolutisht duhen hapur veshët dhe duhet dëgjuar. Zoti Fatmir, ne do të afrohemi drejt fundit dhe duam të marrim edhe një shije prej jush për Berlinin. Sigurisht që keni shkuar atëherë përpara 30 viteve se doni të gjeni një jetë më të mirë. Dhe ju e keni gjetur një jetë më të mirë në Berlin? A është i bukur Berlini për të jetuar, sepse duam të dimë edhe këtë pjesë të Berlinit? A është një vend i cili të ofron kënaqësi në jetën e përditshme, dhe nga ana tjetër, cilat janë vendet turistike kryesore që duhet të vizitojë njeriu nëse vjen nesër në Berlin? Në Berlin është një qytet i mrekullueshëm, i ka të gjitha mundësitë për ta shijuar gjithë drejtimet. Hmm. Është një qytet miqësor, unë ndër tjera ndihem dhe si person me dy adresën ata, me dy, do të them, Berlini dhe Gjermania është një vend shumë i rëndësishëm për mua. Është shumë i rëndësishëm. Patjetër, do të them, në plan të parë vjen Shqipëria. Vjen Shqipëria. Doja këshilloja çdo shqiptar, çdo nënë, çdo baba e shqiptar që ka mundësi për të shuar fëmijët për studiuar. Është qytet miqësor dhe të jep atë monedh që ti meriton, mendimi im, por e gjitha kjo është ajo çfarë ti bën me qytetin. Edhe çfarë neve i japim atij qytetit. Se kështu është dhe një gjë të them edhe një herë tjetër, sot i përshëndes të gjithë shqiptarët që juve dhe aty, edhe të bëjnë pjesë e një lëvizje demokratike për zhvillimin shqiptar në drejtim të Evropës, mm-hmm, jo në drejtim të perandorisë osmane edhe të prandorive komuniste që po e mbajnë shtypur atë. Mm-hmm. Sidomos në një datë si 17 maj merr goxha kontekst. Drejtë lirisë së njeriu, drejtave të njeriu, drejt koegzistencës mbi të gjitha, le të shkojmë. Pastaj i tha ato dy tre lokacione u bëri dhe ato. Po pra, Berlin, ku duhet të shkojë njeriu në Berlin? Ku? Shiko, një gjë tjetër, me miqtë e mi që kanë ardhur që vizitojnë këtu, më vizitojnë edhe për rastet që kanë pasur gjatë jetës. Kam vërë diçka shumë të rëndësishme. Berlini ka shumë gjëra të rëndësishme, shumë të bukura, domethënë nga teatrat, nga muri, si shtatë dhe ju, muri i Berlinit, ku ka si përkujtimore e diktaturës, si më thënë, por ka dhe kampet e përqendrimit që janë këtu afër dhe nuk gjej as kënd nga ne shqiptarët që thot do iki të shoh Buchenwaldin. Një, domethënë, si për komunizmin dhe për fashizmin janë përmendoret njerëzimit që neve duhet në aqshimë asë mënyrë nuk duhet i lëm në harres, mm-hmm, të kujtojmë për të dënuar diktaturat. Mm-hmm. Kjo është një nga ato që unë mund të them, të me shofë të mështë kritikë. Dhe ne kemi pasë informacion shumë mirë nga literatura, gjë që më vjen që disin diktaturë, kanë qenë botuara literatura shumë të mira të Gjermanëve, si Mephisto, edhe shumë të tjera, të më tënë, që ne dhe kemi informacion me Gjermaninë, ku mundet gjenda. Zoti Fatmir, ne do t'ju përshëndesim, do t'ju urojmë shumë suksese në çdo gjë që jeni duke bërë. Faleminderit që ishit me ne, faleminderit për të gjitha informacionet, faleminderit që morët kohën.
tjetër gjithë desha të shtoja, dhe thënë, është kjo, më fali që më po marrë kohë, projektin im i ri në gastronomi është, dhe shpresoj, shpresoj doja ri, është një projekt me koncept shqiptar, ku e ka, është i hedhur i gjithin letër, guzhina e re shqiptare. Guzhina e re shqiptare dhe... Dhe mendoj që është një nga konceptet më të mira që mund për njeriu që të kon gastronominë. Atëherë, zoti Fatmir, premtim, sapo të keni gati projektin, të jeni në fazën e parë publikimit, do t'ju presim këtu në zyrën në studion e Boeing 104.6 për të folur konkretisht për atë projekt dhe për ta promovuar deri në. Dhe për ta shijuar apo nuk e shijojmë? Sigurisht, kur ti shkojmë Fatmirit në derë, kur ti zëm derën dhe ti ham drekën, zoti Fatmir. Gjithë të mira dhe faleminderit. Shumë suksese. Ju uroj gjithë të mira të juve. Mirëpafshim. Faleminderit. Do të shkojmë sigurisht në muzikë sepse kemi ende gjëra të tjera për të folur për Berlinin, kemi ende gjëra për të parë, për të diskutuar Vox Popping era më parë. Gjithë ajo listë, gjithë ajo listë. Absolutisht. Donde estamos con la música? Jemi te Miracle Worker, nga Super Heavy. Bukur.